Sjell ata, do me thonë, xhupin tim s'ma kishin sjell hala. Do nej xhaket në një xhup Jo, në jo. një? Prandaj them që ke atë Jo, mbështjellësen. përri pak kështu, pastaj iku e marr, Okej. nashta më kanë sjell. E kështu. Kush shtyu me hym Big Brother? Kush të ka shty me hym Big? Vet. Vetë? Apo të E kam thanë pa, këta? e kam pa që i vogël edhe. Po, Thjesht tani është momenti. E pse këtë viti jo vitin e kalu? Se këtë vit jam single. Po, e? Ke qenë i lidhër. S'ka lanë? S'më kanë lënë, jo. A, s'ka lënë. Se ty do të linin? Qa? Ty do të linin? Mu? Po, unë jam person që në qofë se ka besim një person mu, po. Edhe në Big Brother. Edhe në Big Brother. Jam Gjë tip mirë. shumë e besueshme, kështu që ti garant s'ka besu. S'ka besu, prandaj Jo. Ja, s'kish pas arsye. Mos e pas arsye të kish lanë. Fama. Qa? Fama. Po që lidhje ka fama, për shembull, e kishte shfrytëzu për të mirë dhe me dashurën tate, se ka ndonjë gjë të keqe. Es malamante la fama. Ha? Es malamante la fama. Ja, nisi ti. Unë do bëjmë çift me këtë.